Qeveria e Kosovës dhe Qeveria e Shqipërisë pas mbledhjes së tyre të përbashkët nënshkruan 14 marrëveshje. E para është protokolli shtesë në fushën e shëndetësisë në përballje me pandeminë COVID-19. Patjetër që kjo marrëveshje do të thelloj akoma më shumë jo vetëm bashkëpunimin, por gjithashtu dhe shkëmbimin reciprok të ekspertëve dhe personelit shëndetësor në funksion të mbështetjes dhe menaxhimit klinik të rasteve, bashkëpunimin në fushën e sigurimit praktikës së mirë mjekësore në dëshmi për trajtimin e pacientëve me COVID-19. Marrëveshja tjetër është bashkëpunimi ndërmjet Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë së Shqipërisë dhe Ministrisë së Ekonomisë dhe Ambientit të Kosovës mbi bashkëpunimin në fushën e transportit hekurudhor. Qëllimi i këtyre memorandumeve është thellimi i bashkëpunimit dhe avancimi i marrëdhënieve midis dy vendeve tona në fushën e transportit hekurudhor me dëshirën për të krijuar një kuadër të qëndrueshëm për bashkëpunim në të ardhmen ndërmjet dy vendeve në këtë fushë dhe në fushën e komunikimeve elektronike, në infrastrukturën digitale dhe në teknologjinë 5G. Ministria e Mbrojtjes e Shqipërisë Olta Gjaçka paraqiti marrëveshjen mes dy vendeve për bashkëpunim dhe ndihmë të ndërsjellë në raste fatkeqësisht natyrore dhe fatkeqësive të tjera. Marrëveshja që firmosim sot për bashkëpunim dhe ndihmë të ndërsjellë në rastet fatkeqësive natyrore dhe fatkeqësive tjera vjen si produkt i dëshirës sonë të dy anshme dhe i përputhjes objektivit të dy qeverive për të forcuar bashkëpunimin për mbrojtjen civile. Po mbi të gjitha është një marrëveshje e cila do t'i bëjë qytetarët shqiptar në të dy anët e kufirit më të sigurt përballë rreziqeve dhe kërcënimeve nga emergjencat, të cilat jemi të gjithë dëshmitar na janë kthyer në një sfidë të vërtet gjatë viteve të fundit. Ndërsa Ministri i Punëve të Brendshme i Kosovës Agim Veliu paraqiti marrëveshje në fushën e sigurisë në mes të dy shteteve. Globalizimi i kërcënimeve dhe kompleksiteti i çështjeve ndërkombëtare të sigurisë paraqet një sfidë më të madhe për Agjencinë e Zbatimit të Ligjit në reformimin e ndërveprimit në mes agjensive dhe bën më të nevojshëm se kur më parë bashkëpunimin efektiv policor. Edhe Ministritë e Financave të Kosovës dhe Shqipërisë nënshkruan dy marrëveshje. Sot nënshkruajmë protokollin ndryshues të marrëveshjes për shmangen e tatimit të dyfisht lidhur me tatimet mbi të ardhurat, mbi kapitalin dhe për parandalimin e evazionit fiskal. Çfarë synojmë? Të zgjidhim problematikën e zbatimit të dividendit duke saktësuar se të drejtën e taksimit e ka edhe vendi i burimit të ardhurës. Të dy shtetet nënshkruan marrëveshje për krijimin e fondit të përbashkët në mbështetje të luginës së Preshevës. Sot harmonizojmë objektivin strategjik për të ofruar mbështetje shqiptarve ku do ndodhen, duke forcuar kështu edhe faktorin shqiptar në ajon, duke forcuar kështu lidhjen e tyre me gjakun, gjuhën, kulturën, me kombin ton pram. Për mobilitetin në punë, marrëveshje nënshkruan Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale e Kosovës dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë e Shqipërisë. Sot po përmbushim nevojën e qytetarëve për lëvizje të lirë të punëtorëve, po hapim horizontet e bashkëpunimit dhe integrimit andej dhe këndej kufirit. Lëvizja fuqisë punëtore do të jetë në të mirë të qytetarëve të dy vendeve tona, sepse do të përmbushën nevojat e tregut të punës me fuqi punëtore sipas nevojave. Të dy vendet nënshkruan marrëveshje edhe për kalendarin e përbashkët kulturor vjetor dhe bashkëprodhimin e filmit. Qëllimi i kalendarit të përbashkët kulturor ndërmjet Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Republikës së Kosovës dhe Ministrisë së Kulturës së Republikës Shqipërisë është realizimi i aktiviteteve të përbashkëta në fushat përkatëse që mbulojnë dy ministritë respektive. Memorandum bashkëpunimi u arrit edhe mes Ministrive të Arsimit për platformën e përbashkët digjitale të arsimit para universitar. Së pari marrëveshja për unifikimin e kurrikulës në arsimin para universitar që prej vitit 2014. Po ashtu, për mbyllja tashmë e kurrikulës së përbashkët për mësimin e gjuhës shqipe dhe kulturës shqipe në diaspor, nga ana e dy ministrive të linjës në Shqipëri dhe në Kosovë.
furnizimi çdo vit shkollor me tekste shkollore falas për fëmijët shqiptar në diaspor. Kosova dhe Shqipëria deri më tani kanë arritur më shumë se 70 marrëveshje, protokolle dhe memorandume.